Një galeri me G të madhe duhet quhet një galeri stari. Po stari për shumë arsye. E para bëhet fjalë për këtë star. E dyta bëhet fjalë për ku e kam starin tjetër atje, urgjentisht e dua atje. Dhe e treta është stari që kam përballë, as më shumë, as më pak, se sa ai ishte stari në galeri. Faleminderit që gjete pa kohë për ne. Ju faleminderit ju që më keni ftuar sonte këtu. Qa kanë këto tre zonja të përbashkët? Kjo e fotografisë këtu, ajo atje dhe kjo që kam unë përballë. Të mund të kenë shumë gjërat përbashkëta, po që tash nuk duken. Edhe ka ngel vetëm shikimi. Në fakt, je fisnike sot, je fisnike këtu dhe je dhe aty. Kështu që në bëri shumë përshtypje, në grupe pam të fotografinë tënde, kështë më shumë çuna kur po e shihni, regjizori dhe gjithë, edhe gocat, dhe realisht është një gjë shumë e bukur, një shikim jot i thellë, sa gjëra shumë bukura që ke në këtë fotografi. Në çfarë aktiviteti është kjo? Manush, në gjë. Rinia është gjithmonë e bukur. Morë vesh? Pastaj aty kam dalë në një ditë saktume që ka qenë për urimi i teatrit të Durrësit. Atë natë u bë një koncert, një çfaqje që e kam prezantuar bashkë me aktorin Vangel Heba. Edhe do thënë rinia, entuziazmi, qefi për gjonë e re që na u dha, dhe ne do ta gëzojshim, aty do i ndërtojshim të gjitha ato ëndra tona, çfaqjet tona. Kështu që nuk ka qenë pak. Kështu që sa dekada kanë kaluar që atëherë, po dekada të bukura për ju. Por na? Sa vite kanë kaluar mbas kësaj them, po vite shumë të bukura për ju, në aspekt profesional dhe jo vetë. Ashtu është. E bukur se për fat ne kemi pas fatin e punë, ne na ka ecë puna. Edhe unë jam shumë e kënaqur për shembull që vërtet kur marrova shkollën, marrohesh për teatr, po që unë kalova shumë shpejt në estradë, se më pëlqente të aktivizohesha dhe bëra shumë mirë se estradat aktorit jep shumë mundësi që ai ta zbërthej veten e vet dhe të arrijë shumë gjëra që ndoshta në teatr më me zor i arrin. Se vetë procesi i punës në teatr nuk të jep shumë mundësi. Brenda një çfaqje estrade aktorit i jepen 3-4 role. E kuptoj. Edhe ai duhet të ndërtoj 3-4 figura të ndryshme. Ndërsa 3-4 figura i gjatë gjithë vitit nuk i bën në teatr. Ore, ka një gjë të çuditshme dhe shumë bukur me ju të Durrësit, me artistët e Durrësit. Pse nuk e tradhtoni kur qytetin tuaj? Pse ta tradhtojmë? Ai na arriti, na dha shumë dashuri, na dha shumë freski nga deti. Pastaj ne durrëstakët në përgjithësi shquhemi si njerëz të qetë, po që e duam dhe respektojmë njëri tjetrin. Pastaj, pse të largohemi nga Durrësi? Për ta në Tiranë? Ja, ku është Tirana, afër jemi. Po, tani po. Tirana mund të ndroj me ardhë në Durrës se kemi detin. Atje çdo fundjavë atje ngelo. Po jo, po, fjala urtë ka thënë populli, o afër detit, o afër mbretit. Një galeri me Aisha Starin, dashur miq, galeri speciale. Falenderojmë çik sponsorin tonë zyrtar që është Lazar Way, sepse këto flokët këtu kanë një punë nga mbrapa që e bën vetëm klinika më moderne në Shqipëri, që quhet Lazar Way. Kështu që mos hezitoni. Nisim pak këtë galerinë edhe me origjinën tënde. Kemi një fotografi të prindërve të tu për të kuptuar çik më shumë. Kush janë këta tani? Babi im është ai Daud Stari, ulqinak detar. Ulqinak detar? Po, detar. Gjithë jetën në det. Është punë, shumë vetave i duket punë e bukur me detin e kështu. Po, se harroj kur më mori baba një ditë me vete në anije, isha e vogël në atë kohë. Dhe kur më marroj punë, po ktheheshim për në shtëpi, unë i thash, mëre bab, sa e bukur është jeta në det. Në anije kështu. Një gjë më i bitha. Deti është i bukur për me u pa nga toka, jo me jetu në te. Edhe vërtet kishte të drejtë, se unë përveç babas edhe 2 vëllezërit i kam pas detar. Ne gjithë jetën kena ra një gjumë dhe e na zgjumë me mene ke deti. Si është deti sot? Ku është anija? A e kanë kalu Gibraltarin? A kanë kalu këte zonë, zonat që kanë dalë më shumë?
Kështu që deti vërtet është i bukur, po është edhe shumë i lodhshëm. Ka qenë një zonë e vështirë që jo tregonte babai ju që ishte E përmenda unë Gibraltari. Po, është shumë i vështirë. Po kjo Dardaneleve, ç'është kjo që historia Dardaneleve? Tash deti gjithanë ka vështirësi, mos kujtos është E kuptoj. pjatë gjithmonë, gjithanë ka vështirësi. Edhe me traget, kena shku Durrës Bari, Po, dhe kur jam nis edhe me 7 ballun, e shifsha që shkon të anija kështu dhe me nëjsha vete. Apo kthehet prap trageti kështu? është shumë rrezikshëm. Është e vështirë, deti Po është. nana? Mama ime është bosnjake. Ah, Po, shpijake gjithkohën, një gru shumë e mirë, si quaj? Hanife, shumë e pastër si njeri, ka qenë shumë fetare dhe neve në rritim atë frymë, edhe ka bo shumë mirë që në ka rritim atë frymë. I adim për nerë. Na ka rrit në një mënyrë të tillë që na dha shumë dashuri që ne vëllezën e motra gjithë jetën kemi shku dhe shkojmë shumë mirë me njëri tjetrin. Ku njoftën prindet? Këtë e di? Ku njoftën? Jo, Se si u njoft? me shkusi. Kishim një tezë të martume në Durrës, dhe komshia asaj tezës u bo sebeb për mamën teme, me ja dhanë babës, se ishin në një lagje, afër komshi. Në Durrës gjithmonë? Po në Durrës. Ku keni jetu në Durrës ju, zënja Ishen? Në çfarë zone? Ku keni jetuar në Durrës? Ke Lagjare. Lagjare? Ke Lagjare. Ku i bie Lagjare? Qyqja me quna ke Lagjare. Lagjare është me nam Durrës, si nuk e dike, para se me shku ke spitali. Po. Se mirë, Lagjare thoni ju Durrësakët? Për mu ka qenë një lagje edhe mbetet, lagje shumë e mirë, kam kujtime shumë të bukura, kam kalu i fëminit jashtëzakonshme atje. Kështu që... Sa fëmijë jeni? Kemi qenë 7. 7 fëmijë? Po. Këtu jam me mamën teme, me vllajin e madh, edhe unë. Vllai im i madh ka qenë shef llogarie. Si quaj? Ibrahim, po pati fatin e keq që u smu se e çun me hap kooperativa në atë kohë në fshat. Unë nda nga jeta herë. Uftofe, si përfundim iku në moshën 26 vjeç e gjys. Kështu që po ishte njeri me... Unë halaj kam librat ati në italisht, po për që lexonte ato kontabilitetet, ato gjërat që... Po. Ka qenë me shumë interesa, me shumë kulturë. Po fëmijët e tjerë? Pastaj motrat njëna ka qenë... Këtu je me... Këtu ke kjo fotografi, e shikon? Që jam unë me vllajin e vogël. Si quhet vllai i vogël? Mustafa. Edhe kë ka qenë detar. Edhe ky detar? Detar. Kështu. Derisa unë atë kam qenë... Si kujton fëmijërinë në këtë familje me kaq shumë njerëz e bukur që ka? Shumë bukur, tash nuk ne kemi shku shumë mirë. Tash mama ka pas lujtra, ka të bëj shumë nana në shtëpi. Rol. Edhe na e dha atë frymën e dashurisë, të respektit, nuk diskutosh. Nuk kena pas probleme kështu. Një familje e qetë në përgjithësi. Ku e nisi shkollën në Durrës, shkollën fillore? Ke 14 nëndori, ka qenë një shkollë e vogël atje. Edhe këtu jam... Këtu e ke kampi pionerve këtu, kam qenë pionerve. Në Durrës? Në Durrës. Se ke qenë në shkoje... Shkojshë në kamp. Ti ajo sipër në qendër. Po. I marrë mend këto shoqet kush janë? Kujtojnë Po si jo. Kush janë? Këto të dyja këtej janë motra nga Elbasani. Jo. Po. Durata, është kjo e vogla. Ti shofësh tash nuk i njeh se janë me flokë të bardha. Po normal. A pse i keni ruajtur marrëdhëniet edhe? Po. Sa bukur. Edhe kjo tjetra ka gocën të martume po në Durrës, kështu që vjen e rrinë ke goca tash që... Po takojnë domethënë. Takojnë. Shkojnë çdo vit në kamp të pionerëve? Pionerëve po. E kisha qef. Kënaqesh ti. Po shkollën ku e bëje pastaj të mesmen, të më fal, 7 vjeçaren e vazhdove në Durrës? Po në lagje, po. S'kam mik nga Durrësi në çdo. Mos pretendo se kam mik në herë nga Durrësi. Asnjëherë. Gjimnazin në Durrës e një gjimnaz ka pas Durrësi, Kavaja, Kruja, Zhiaku, gjithë vetëm një 6 mishtatori në Durrës. Kështu që aty e kena bë dhe gjimnaz. Kush e pikasi talentin e Aisha Starit?
Ndalë parë, kjo është fotografia maturës e diplomës. Kur kam marrë... Sa e burë që është që foto. Kur kam marrë diplomën e Pse thua maturës. unë? Pse thua unë? E pra, kur kam marrë unë... Jo, them kush e Pikasi, kur thash kush e Pikasi talentit e para unë. Unë? Si ti, si në që mënyrë? Po, në përgjithësi kështu, nga pamja kam qenë si fëmijë i qetë. Po në fakt, unë kam qenë fëmijë që vlojsha nga brenda. Kam qenë shumë e shkatët. E kuptoj. Për shembull, në shtëpitë pioneri do shkojsha të merresha me akrobacina. Do merresha me balet. Por të ashtu, po nuk i pate vetë, t'ja zbulosh vetë statë, nuk ka si të vit jetë t'i zbuloj ty. E kuptoj shumë. Pra na e thash atë unë. E kuptoj që Edhe pra na njeriu që në fëmini duhet mësohet ta njofi vetën e vetë, edhe t'i japi rrugë ta zhvilloj. Asaj. Që t'arri në ëndrën që ka. Shkuat ju në Akademi të Arteve? Po, jam diploma nëmër 1 asaj akademie unë. Kë kishe në kurs? Kujtojt? Po si jo, Albert Veria, aktori që ka lujt Kapitanin, Berti në shkret. Edhe kjo fotografia është e gjimnazit kjo. Kjo është e gjimnazit, po. Mario Ashiku, Donika Barçi, Filika Dima, Bernard Kokalari, Po pedagogët e mëdhenj atë kohë. Serafin Fankun e kam pas, Viktor Bruçetin, po. Pedagogë kena pas kujtim s'pa i voglin, Andrea Malon, Muzafer Xhaxhiun që na jep të letërsi, po. Kena pas shumë të miri, kena pas pedagogët. Kanë ditë të na trajtojnë, se këtu jam me Edin, Lorasjen edhe me Pupi Picin. Pupin kam pasoj që... Kursit. Ku jeni këtu? Këtu jemi në qef tonë. Kena dalë në fotografi. Qa thoshin qunat kër i takoni të unë? Na të rego qik për këto. Qa thonin qunat kër një shifni në atë kokë, goca ka ishtë bukure? Qa thoshin? Shiko, po këto gocat të dyja unë i kam pas të zanme. Edi ishte martume me Mjallaqin, edhe Pupi ishte martume me Bepin Picin. Vetëm unë isha e lirë. I privilegjuar. Kështu që ato surme duhet ishin vetëm kërë unë. Ku të pa pastaj doktorit ti ma të rego dhe këte? Tashi, se kum ka pa aji më përpara unë, nuk e di. Por? Po unë e kom pa me shkusi. Edhe ti, pa jo, dhe ajtë kështë Picasso, ti më kam përshtyvje. Jo. Jo? Jo. Një pivet që kena pas koreograf në Palatin e Kulturës, Mzima Golli, aji u bo sebep që na bashkoj. Po, nuk vujtëm shumë. Ram dakord shpejt me një tjetrin. Qa të pëlqeo të ka i? Në fillim sefte me thamë drejtën, kër e pash që thash, e po shakzimi që ajde ikim, se u takum ke Volga. Pa i zdonte që ti, të donte që të bëj. Ma në fund, thashun, hama, thashun, me qenë so hapë këj mua bet, thash po e bëj. Kështu e kam da menën. Po? Me më ndyshje, po. Po kur se do të thanë që një fesh vetë, të bishë në dashuri është tjetër soj, është ma bukur kur... Po, pastaj... Që që anë lindi me njëherë dashuria ne. Po? Po, me kishim qenë kejsa për të njoftë neve. Ishit më për njëri tjetërin me pak fjallë? Pa. Kjo është një foto e dasmës, mos gaboj? Pa, me mamën teme. Si e kujton dasmën? Ku e bërë njëre dasmën? Në shpije? Jo në klubi gjuetarve, se unë kisha pak kohë që më kishe vdek baba në atë kohë. Po, e bom. Me shumë të ftuar me dasëm? Po. Dasëm normal, se gjithë tjerët, po. Ne e bom pa muzikë, ke shpia ime, vetëm shtrum të avolinat e këshu. Për shkak të babës? Për shkak të babës. Dërsa ke fem ju u bota man. Kështu që, a i kompensoj dhe atë tema. Se, mali. Takuar Vjerin, Vjerën? Vjerin se ka marrit asjerë, se dhe femiu nuk e ka njohë babën e vete, ka lanë shumë të vogël.
E ka lanë 1 vjeç. Vjerën e kam pas shumë të mirë. Edhe ndasëm të dyja kena nejtë bashkë në tavolinë, me vjerën time. Shumë të mirë e kam pas. Grudi brane, zgjut, e shkatat, shumë e mirë ka qenë. Kalojmë qike ca role tani, na të fillojmë i qik tani që, do më thënë, nuk e di, cili është roli që ti mendon që të përfaqëson më mirë se gjithë të tjerët? Se ju mendoni? Shiko, gjithë rolet kanë atë vlerën e vetë. Se cili ka atë notën e vetë, ka lezetin e vetë, ka mundin e vetë, punën e vetë. Kështu që nuk mund t'i ndash rolet. Si nuk i ndan dot fëmijët nga njëri tjetri, ashtu nuk i ndan dhe rolet. Si që këto fillimet në teatr? Shiko, në fillim për shembull nuk e patë në Durrës se kisha se isha për herë të parë që dilsha përpara spektatorit tim, Durrësak. Edhe nuk ishte një kohë shumë emancipume në atë kohë kur dola unë. Kushme. Se dhe më teme, kur mershin vesh njerëzit që unë kisha shku në shkollë për aktori, të ishin, si e keni që gocën atje, do ju prishet goca. Do thënë, ky ishte ai koncepti. Po me gjitha atë, një spektatori nga ka prit në qysh fillim shumë mirë, edhe gjeta një kolektiv vërtet shumë të mirë, që na mbështeti neve të rive. Kështu që fillimi i mirë është gjysmë e punës. Kemi një fotografi që na bërë shumë përshtypje me Fadil Hasën në dasmën e Fadil Hasës. Po, unë jam shkesi Fadilit. Unë e kam martu. Kështu që i pata dhanë një gocë shumë të mirë Fadilit, ja ku është. Gocë e zgjutë mbi të gjitha, shumë punëtore, që me një tip të si Fadili, se Fadili ishte një qik tip i vështirë për shpinë, sidomos ajo që ta manë kapile për kokë. Ishte njëri dur për... Po. Bile kur pa tani gjuhë mas vdekjes kësaj shoqës, disa vite më, që Fadili do me u martu. Edhe unë shkoma e thrita nga shtëpia vetë, zbriti e poshtë, thash Fadili, erdi, thash, po ti me thash, do me u martu, qyq jam i ishte taj. E pra, thashon, kujtova se ke lujt menç, pra nej. Po jo, se nga që e një fsha, Fadilin, jo çdo femër mund t'i përshtatesh ati. E kuftoj. Kështu që ajo që i përshtatesh ati... Qa personazh ishte Fadili në përditshmërinë e tij? Fadili unë e kam pas edhe shok klasën e gjimnas. Kështu tipi shkatës ka qenë tip... i qik tip Gallatargjiu ka qenë. Me gjithatë... përgjithësit pozitiv ka qenë. Kështu që... Po si shkuaj, kur bërë këtë shkuaj, si more atë dhuratën e famshme që... Nuk më i men. E di pse nuk, se unë atje në teatr kam bërë disa shkusi. Sa që Fadili shkret pa të tha një dite. Tha, të mblidhmi ne atë që na ka martu ishja thë, edhe t'i ngrim një monument se na ka rehatu. Shi! Pa. Vërtet e kam rehatu të gjithë, se nuk jam nisë kështu t'ja bëj hurmën për shembull Fadilit, për interesat të hurmës, apo për interesat... Jo, i kam mendu për të dy njësoj, të barabartë. Po. Kështu. Edhe nuk më ka shku në i hermenja ke ato peshjeshet. Dhe për fatë unë s'kam pas nevoj në herë. Po, jo, po, nuk ka shu. Edhe mundet, nuk e di. Nuk me i men, që të të ndiqka konkret. Ju keni njohur edhe, nuk e di, keni arritur dhe të punoni me Ramazan Gjallë? Po. Po, pa tjetër. Po, ka që vite me zonin e gjatë, ja. Po është. Edhe këj personazh i madh. Zani njëri shumë i mirë, shumë pozitiv, shumë punëtor ka qenë, shumë familjar ka qenë, se unë pata fatin në stratë, ne kemi qenë trup jashtëzakonisht e mirë. Kena pas marrëdhënie shumë të mira me njëri tjetrin. Që rrallë trupat tjera të kenë pas këto marrëdhënie që kemi pas ne. Ne kena qenë tamam si një familje e mirë, e bukur. Kështu që edhe Zani ka qenë me sens pozitiv. Ju keni, në atë kohë, ka qenë dhe kjo tradita e turneve që ju bonit në për Shqipëri me estrade. Po. Keni shkuar paka shumë në çdo cep të Shqipërisë. Po, gjitha ne.
Si pritej trupa e stradës, si prisina ishe në përreth, jam kurios. Trupa e stradës, Trupa në dhe përveç. përgjithësi pritësh jashtëzakonisht mirë. Nuk kena pas asnjëherë problem. Ne probleme kena pas ne aktorët e këtu jena në fshat. Edhe në fshat, po. Po. Edhe në fshat shkoj që me qef neve. Po, se edhe ato kanë pas nevojë për humore, për gjitha. Po. Jam me Verin, me Meropin dhe me Sandrin. Po. Kanë qenë aktorë shumë të mirë. Tash pra i kanë pas aktorët, jo vetëm si njerëz shumë të mirë, po dhe si aktorë, si artista kanë qenë Me shumë të mirë. cilësi, pati. Se cili i kisha ato vlerat e veta, si aktor. Kështu që... Ke pas një episod këshu me udhëheqje në atë kohë në një diçka? Në ndonjë rast? Në të shkuptim, falë. Them, nuk e di që kanë qenë ndonjë nga këta byros në një shfaqjen tuaj, Po si jo, na tregoni. ja të them unë ty. Në hapjen e inaugurimin e teatrit e erdhi Enver Hoxha vetë. Po, aty që më pati unë me atë fotografinë e parë. Po. që- A, ishte para Enver Hoxhës aty? Pastaj, po, kur doli letra e hapur e Komitetit Qendror të Partisë, që ishte që në punë si duhet shkojshin në prodhim, Po. regjizori jonë, Gjergj Vlashi, e mori atë letrën edhe e zbërtheu dhe ndërtoi një shfaqje me titullin Ullamar Shoku Xhemil. Xhemili ishte një nga këto në punësit që shkonte në prodhim. Zyrtar burokrat. Edhe doli një shfaqje jashtëzakonisht e bukur. Edhe erdhi e pa ai, se mori vesh që ne kena vunë s'ken letrën e hapur. Erdhi e pa dhe masi e pa u knaq shumë, Enver Hoxha vetë. Enver Hoxha vetë, dhe dha porosi që këtë shfaqje të vinë të shohin gjithë sekretarët e partive dhe kryetarët e komiteteve, të rretheve, dhe të shohin si është zbërthy letra e Komitetit Qendror të Partisë. Sa e bukur që e ka. Po, dhe të shifshe ato net për natë para teatrit tonë, se për para s'ka pas vetura shumë. Po. Plot vetura. Si, Dhe se shtoheshin vini aty se vishin ato që sekretar të shishin rrethve. shfaqjen, por kështu që pastaj kam taku kur kemi shku në pallatin e brigatave për festën e vitit të ri e kështu që naftojshin dhe neve aktorëve. S'patet ndonjëherë në një ankesë për në një përmbajtje skeçja për ndonjë gjë kështu? Jo, Apo në ndoshta përgjithësi, jo. Shikot, se ca gjona ne i teprojmë. E kuptoj. Jo, nuk e na pas. Duhet me thënë vërtetën. Gjatë, jo, njeriu, pa atë vujmë neve, që s'jemi shumë. E dredhim ka i qikë si mas rasteve, po në fakt jo. Pse ne vdesim për filmin Fiet që priten që ti ke vë me Kadri Roshin? Ose ku di unë pse e kemi gjithmonë në mendje? Po është një film simpatik. Film bukur shumë. Është film që është luajt për 20 ditë është xhiru gjithë filmi. 20 ditë gjithë. Po, gjithë filmi. Është nga filmat e parë që është xhiruar shpejt. Me aktor të mirë. Kështu. Unë pata fat me këto aktor se ka të bëj shumë partneri. Partneri o të ngre o të ullë. Unë pata fat që isha me këto. Kush pikasi, kush vendosi që ai ishte duhet ishte në këtë rol? Regjizori ndoshta? Muharrem Fezo ka qenë regjizor. Ai. Si është punosh me Kadri Roshin? Unë? Si është të punosh me Kadri Rosh? Shiko, ai është aktor i mirë. Dhe aktor i mirë nuk bësh shkollaj me vetëm e llafe, me punë bësh. Edhe si bësh vetë me punë edhe ai kërkon të punën, po që shumë i mirë, ta bon të punën të rehatshme. Kjo ka rëndësi. Edhe zakonisht këto që janë shumë të mira ashtu ta bëjnë punën. Të rehatshme. E kam provu dhe se për fat neve kur u hap shkolla lart për aktor, u hap këtë teatri popullor. Edhe kështu që neve ishim pothuajse për natë në shfaqjet e teatrit. Dhe na angazhoheshin me role të ndryshme në shfaqje të ndryshme. Edhe mënyra se si na trajtojshin e ato. Po e kopsa për dësys ke filmin. Për zë, ke filmi atë kopsën e kishe i qik hallun. Se? Po se kemi qeni qik shu njërës, si kur do bërë shametit, po të më zbërten të i kopës muaj. E me gjitha të unë ja bona gati ati. Ja lësh, po, ja kom lënë kështu. Aha, që kur... A i shkreti sa vudorën, hiku kopsa, u hapë. Kështu që
Nuk pati fatin për më shumë këtë drejtë. Asa është fantazuaj kops në ato vit. Ja, nuk pati fatin. Që personazhi. Ju keni qenë edhe ke udhëtim në pranverë, mos gaboj. Po. Qa kujtimesh ke nga udhëtim në pranverë? Përgjithsi unë në përgjithsi, ku do që kam shku me këto rolet, vogla, po si qofshin. Po të paruara, dhe të voglet ka një rolet të spikatura Po që... jo, unë kam me të knaqë, unë jam unu ta justifikoj vetën time në atë rol. Pastaj, si unë ishin dhe aktorët tjerë. Kështu që ne do të mbështetë shumë njëri tjetrin. Kështu që jemi gjëndër njëri tjetrit për çdo moment. Edhe në përgjithësi kemi kaluar jashtëzakonisht mirë. Qa zonje e, zonje madhe e. Si kalon kohën tani e ishe? Unë kohën në përgjithësi kaloj mirë. Nuk kam në një ashu. Deri vonë unë jepsha shfaqje në për shkolla, pa ta ndërtu një teatrin tem të kukullave për fëmijë, që e lusha të gjithë shfaqjen vetë, se unë kam fatin që e përdor dhe zërin si dua. Po që me pandemin e lash. Dhe së qështë. Tash më kërkojnë shkollat që t'i shkoj prap. Edhe i them mësuesve, kam frikë nga grumbullimi. Po kalam të grumbullum jam, vjen ti të grumbullum jam, hajde. Po jo, në mësoha një qikë edhe me këte realti. Si, na bë një gjë nga këto që si ndronë zërin, na bë një gjë, na kujtoj një gjë. Tash është një qikë aftësia ime ajo. Po mi pra ta... E pra, jo çdo njeri mund të... Dajme ne këtë aftësi pak sot. Edhe me publiku. Qa do të Nga këto personazhet e kukullave që ti ndryshon zërin. Mira. Urdhëra mami. Hajde herë tuke mami. Erdha, që të? Thuaj mami, si e kalove sot ditën ti në Kopësht? Ama, unë e kalova shumë bukur. Kemi lujt, kemi po me dhe një teatr. Pastaj të të edukatorja na uli këtë tavolina për me hangër bukë. Mirë po, të të edukatorja në nëzori dhe disa kurabia. Po sot mungush disa kalamaj, edhe kurabia të projshin. Kur të të edukatorja në thanë edhe kalamaja, shikoni si të të ishtu këtë të edukatorja kurabijat. Në me sytë, 1, 2, 3. Kur e hapëm sytë ne, të të edukatorja kisha faqet e fryme. A që njëri u ma. Sa fmike ishe? Po në? Sa fmike? Një gocë. Një gocë. Si quhet? Lulieta. Qa bën Lulieta? Lulieta është në Itali. Atje është martume, ka 2 fëmijë. Shkon, vjen ajo më shpesh si i keni? Ja, ku është, me mu edhe me tim shoq. Mas rasteve, o vjen, o shkoj. Tani është afruar me këto udhëtimet me gjërat, është Po, afruar. afër se kam afër në Brindisi. Super. Kështu që nuk. Je bërë gjyshe, besoj. Je bërë gjyshe, besoj. Po, kam 2. Qa janë? Qunë edhe gocë. Të 2 kam shumë të mirë. Mi janë rritë, mi janë bërë si shokë. Kështu që... është shefke ajo ndoshta një aktore të startme, apo? Isha gocën më shumë dhëna për aktore. Gocja? Po. Edhe desh të vazhdon të shkollën për aktore, ajo po se la shumë. Dhe kur i kam thënë, unë jo tha, ma, tha, ti thu, tha, jo, tha, ti që ke shku e para në shkollë. Po i thash, bithash, se nuk është koha si atëherë kur shkova unë, se ishin këto trazirat. E, kuptoj. Edhe duhet që unë shkojsha ta shujtnojsha gocën për ditë, ta qoj e ta marë nuk isha fuqë. Se përbëlloj. Pas edhe fakti që sot mu më vjekeq ta them marrën shkollën edhe nuk ka si për para, si në kohën tonë, që sa kena marru shkollën, i na e mnu me njerë në për teatro. Po, ka pas pasuri ashtu. Jo vetëm ne, po të gjithë fakultetet. Ashtu, Ndërsa tashi, unë kam në palatin tem, komshkjen time, kam marru shkollën për aktore dhe pa punë, shumë 3 vjetë. Pak ju jeni një zonjë madhe kinemas, estradës, ekranit. Qa sugjerime do jepte? A ishte stari, ne kemi këtu shumë kolege të reja, po dhe goca të reja që kanë hyrë në botën e televizionit. Qa do i sugjeroje të këtyre të rejave, më shumë që janë në këtë botë? E di, duhet në qofë si intereson fusha e artit edhe televizionit, nuk duhet rinë të presin që t'i kapin, po duhet bëjnë shumë përpjekje
që ta bëjnë vetën të domosdoshme për të tjerët. Që të tjerët kenë nevojë për ata. Edhe kjo bëhet nëpërmjet punës. Duhet ta lodhin veten, ta vrasin menën, si ta arrin këtë gjë që të kenë sukses në jetë. Se në pritmëni asgjë nuk bëhet. Falenderoj me zemër që na erdhe sot të. Faleminderit, unë jam e kënaqur që tu përgjigja më në fund, se je një personazh që unë të kam simpatizuar nga larg. O, zotë, thënë nga ty kjo. Se ja kam thënë dhe asaj gosës tu që ka ardhur. Unë nuk e njoh thash nga afër Manushin, thash, po e ndjek në intervistat, në programet që bën, mënyra se si ai i bën, si drejtohesh ti partnerëve tu, neve, në atë buzëqeshjen tënde që shpërndan shumë ëmbërsi, shumë pozitivitet. Galeri me Aisha Starin, dashur miq, speciale, ngelem ne të kënaqur, ngelet dhe ju. Ne të falenderojmë sërish. Top që në është shtëpia juaj dhe ti, ju e dini këtë shumë mirë. Të suksese dhe në surprizë tjetër. Faleminderit zemër, gjithë mirë atë. Publicitet, qëndroni me të diellën dashur miq. Besoj ja kaluam super.